Qeveria duket se është subjekti i vetëm që po i gëzohet rritjes së çmimeve, jo vetëm prej shtimit me qindra miliona euro të të ardhurave buxhetore, të produktit të brendshëm bruto, por edhe prej përmirësimit të treguesve të borxhit publik. Çmimet rekord të cilat po vijojnë edhe gjatë këtij viti kanë ulur në nivele rekord vlerën e borxhit publik të matur në raport me produktin e brendshëm bruto. Në fund të tremujorit të parë të këtij viti, borxhi publik rezulton sa 63.2% e produktit të brendshëm bruto. Për të vlerësuar sa e fort të shërënja, mjafton të kujtojmë se në vitet 2020-2021, borgji i ashtëm ishte më shumë se 74% e produktit të brendë bruto, pra me rënje prej më shumë se 10.% në një apsir ka ishte shkur të kohore. Në fund të tremujorit të partë 2023, produkti i brendë bruto, si pas parashikimit vjetor të Ministrisë Finansave, rezulton 2.176 trilion lek, me rritje prej thuajse 2% krasuar me fundin e vitit 2022 i krahasuar me vitin 2021, produkti i brendshëm bruto do të rritet me 17.2% sipas parashikimeve vjetore të Ministrisë së Financave. Ecuri kaq pozitive të borxhit publik në raport me PBB-n e ka parashikuar edhe Banka e Shqipërisë në raportin e saj përfundimtar për vitin 2022. Si pasaj, raporti i borgjit publik bruto ndaj PBB-s në fund të vitit ra në 63.3% të PBB-s, rreth 9.9% me ullet se sa nivelli vlerësuar në fund të vitit 2021. Kjo rënje i atribuat rritje së shpejt e ekonomisë në terma nominal, në bichmimit të monedhës vendas e kundret euros, si dhe konsolidimit fiskal, konkludon Banka Shqipëris.